rend parë besoj që është koha kur duhet diplomacia ekonomike të jetë shumë aktive, jo vetëm në Shqipëri, edhe në Kosovë. Në rend të dytë besoj që ambasadorët e akredituar në Kosovë duhet ta kenë prioritet diplomacinë ekonomike dhe jo prodhimin e patriotizmit dhe në fund të karrierës të dalin ose ta përfundojnë karrierën me një libër kushtuar ndonjë heroi qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Dhe në këtë drejtim besoj që është koha kur duhet ta kemi guximin për të ballafaquar me të vërtetën çka është duke ndodhur në raportet Kosovë. Se si duke në Shqipëri, shumë malet e kanë me ba biznis me gjdo kënd tjetër përveç me Kosovar, dhe ajo që ka është ma shqetsuse, lajmi mirë dhe promovimi i partneritetit nuk është temë në Shqipëri. Prandaj, kjo është një realitet i hidhur, por këtë realitet nuk mund të zgjidh asë një ambasadë me shpifje dhe me bartjën e përgjësisht të këtjertë. Është dashtë të pak të në ambasadori Minxhozi, që në që se për qëllë këtë emision kisha apelu që në androjnë bjëm një të abëj Bigjozi, tjetë ajë që do t'i informoj vlerat dhe do t'i informoj biznesit ku do në Shqipëri.